Kur kanë mbetur 2 javë nga dita kur shqiptarët do t'i drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur parlamentin e ri, fushata po dominohet nga 2 liderët e vjetër të politikës, Sali Berisha dhe Edi Rama. Megjithse ka një përpjekje të politikanëve të rinj për të çarë skenën politike, paktën deri më tani binomi Rama-Berisha vijojnë të mbajnë monopolin. Berisha duke u përmbajtur modelit tradicional të tij me një program që përpiqet të artikulojë takim pas takimi, ndërsa Rama përmes batutave dhe pasaportës europiane synon mandatin e 4 radhazi qeveritar. Po çfarë po ndodh me fushatën e 11 majit, kush po e dominon atë dhe cilat çështje po artikulohen më fort? Në këtë fushat po ndiqet modeli i mungesës së një debati politik mes palëve. I vetmi debat, nëse mund të quhet i tillë, i zhvilluar deri më tani, ishte një përballje mes drejtuesve të partive që garojnë për herë të parë në zgjedhjet parlamentare. Adriatik Lapaj dhe Endrit Shabani, që janë në një koalicion Nisma Shqipëria Bëhet, Arlind Qori i Lëvizjes Bashk dhe Agronsheha i Partisë Mundësia, ndodhen pothuajse në pozicione lufte mes tyre me sulme publike ose jo, në një përpjekje për të pushtuar territorin politik jashtë gardit militantëve të PS-s dhe PD-s. Lulzim Basha me koalicionin Euro-Atlantik shpreson se do të mbajnë nën kontroll ata që ishin pjesë e PD-s dhe nuk ju bashkuan Sali Berishës, kur ky fundit mori nën kontroll vulën, logon dhe simbolet e partisë më të madhe opozitare. Berisha i ka drejtuar disa ftesa Ramës për debat, por i bindur që kryeministri nuk do ja marrë në konsiderat, ndërsa kreu socialist ka zgjedhur që të vijojë batutat së herë që konstaton se ka një ulje të kurbës së ndjekësve në rrjetet sociale. Her pas here në qendër të fushatës shfaqen personazhe që pompohen nga Berisha e Rama, por asnjë prej tyre çuditërisht nuk është pjesë e ekipeve që përfaqësojnë. Berisha mban komandën e fushatës në anën e tij edhe pse ka caktuar 12 drejtues qarqesh dhe 5-6 të tjerë me përgjegjësi më të gjera. I vetmi ndërta që ka tërhequr vëmendje është Flamur Noka, i cili duket se i është ngarkuar detyra të sulmojë Agronshehin, duke vijuar një përplasje të vjetër mes të dyve që nisi pak muaj më parë. Para mirë programi i PD-s mund të shpjegohej nga plot emra që janë kandidat në këtë parti. Para mirë fushata e Aleancës Shqipëria Madhështore mund të drejtohej nga plot kandidat të listave të hapura që edhe në rast humbje do të ishin një aset i mirë. Ndoshta pse jo të shiheshin në ardhmja e kësaj partie. Të njëjtën strategji po ndjek edhe Edi Rama. Ky fundit gjithçka e bën vet, madje gjithçka e lidh vetëm me emrin e tij, madje ka krijuar idenë se nëse ai nuk do të jetë mos i kryeministër, gjithçka do të ndalet. Kreu i PS-s nisi fushatën e batutave me Sali Berishën që e krahasoi me Bufin, edhe opozitën e drejtuar prej tij e quajti Kënet, dhe si për t'i bërë bashkë të dy Rama, nuk humbi kohë duke përdorur tok fjalshin Bufi i Kënetës. Më pas i ngjiti epitetin e moçaleve çdo parti e re, vijoi me batutat për Lulzim Bashën, që deri në momentin kur u bë viral me videon e Rame ku i ke shokut ishte inekzistent, për të vijuar më pas me Korçarin Ilir Vrenozi, një personazh të njohur në rrjetet sociale për shpërthimet e tij, apo me Kris Lasivita, që e pakzoi me emrin Latifi. Por batutat e Ramës kapën të papërgatitur Berishën, i cili e vonoi përgjigjen për disa ditë duke u këshilluar ndoshta edhe nga strategu amerikan i fushatave Lasivita, se epiteti Buf, pavarësisht kuptimit që e përdorte kryeministri, ishte një vlerësim, dhe kështu Berisha nisi të shpjegojë se Bufi është simboli i Athinas, perëndeshës së urtësisë dhe mençurisë. Bufi konsiderohej kaq simbol e i arrir. Athinaja nuk zgjodhi Shqiponjën, zgjodhi Bufin, por shpejt doli nga debati në distancë me Ramën, ndoshta edhe i këshilluar që të mos shkonte pas karremit që kryeministri kishte hedhur në fushat. Paralelisht Rama futi në lojë Lulzim Bashën, që duket se gjeti momentin për të fituar vëmendje, ndërsa për disa ditë me radhë i kthei kryeministrit po me batuta të tilla si 7-313 apo ku i ke shokut. Më pas, me një skenar të mirë përcaktuar, Rama u hodh në të tjera batuta këtë radhë, duke i quajtur çyryk ato që do të votonin Kënetën, ndërsa i bënte thirrje grave që të bindin burrat votonin PS-n, ose në rastin më të keq t'i vinin ata në gjumë ditën e zgjedhjeve. Vajzave ju bëri thirrje që të bindnin të dashurit e tyre nëse ata votonin Kënetën, ose në rastin më të keq të mos shkonin pas tyre në Kënet. Sërish ai tërhoqi vëmendjen dhe si për ironi për ditë me radhë, ndoshta edhe me lojën e ndjekur nga Berisha, personazh qendror i fushatës është kthyer Ilir Vrenozi. Berisha e konsideron hero sepse ai refuzoi ftesën e Ramës për një kafe, ndërsa kryeministri nxitoi që ta cilësonte personazhin në rrjeteve sociale si fytyrën e vërtetë të Kënetës, nisur nga gjuha pak e shfrenuar që Vrenozi përdor në videot e tij, dhe si për ironi duket se Iliri, ai Korçari që mori fam nga rrjetet sociale, ka më shumë rëndësi në sytë e Berishës se Ivi Kaso apo Edmund Spaho, që i ka kandiduar në Korçë, apo përmendjen e Ramës është më i këndshëm se Niko Peleshi, që i ka besuar drejtimin e fushatës.